Këto janë 5 shenjat që tregojnë se situata është alarmante. Dashuria mund të jetë shumë e madhe, por kjo nuk do të thotë që është e përjetshme. Ndonjëherë ndodh që papritur ndjenjat spehen dhe ju nuk keni asgjë në dorë, por që fundi të mos vi papritur, zbuloni sinjalet e duhura për të kuptuar që nuk ju do më. Ai është më pak prezent se sa ka qenë. Gjen pretekste për t'u larguar. Ka humbur interesin për gjërat tuaja, nuk ju pyet më dhe as nuk ju tregon. Ka humbur respektin dhe kjo kuptohet në shumë veprime. Nuk interesohet më për nevojat tuaja emocionale dhe fizike. Ka ndryshuar dhe mënyra se si ai debaton me ju. Do bëhet më agresiv.